Presidenti Bujar Nishani nuk e zhgënjeu shoqërinë civile duke i kthyer për rishqyrtim kuvendit ligjin për menaxhimin integruar të mbetjeve. Në dekretin e tij, presidenti Nishani liston 4 arsye pse ligji duhet të rishqyrtuar. Nishani referuar edhe të dhënave të ofruara nga shoqëria civile dhe ambientalistët, arsyeton se kur 83% e mbetjeve që prodhojnë shqiptarët nuk përpunohen nga kompanitë e riciklimit, atëherë importi vetëm do ta përkeqësoj situatën dhe do të rrisë ndotjen mjedisore. Ligji është në kundërshtim me direktivën 2008/98/EC, sipas të cilit duhet të zbatohet parimi vetë mjaftueshmërisë dhe afërsisë, dhe për më tepër nuk është një detyrim që rrjedh nga marrëveshja e stabilizimit asocimit apo ndonjë marrëveshje tjetër ndërkombëtare të ratifikuar nga Republika e Shqipërisë. Është plotësisht e qartë se Shqipëria nuk ishte në kushtet optimale që pasi kishte bërë një analizë dhe transparencë në lidhje me menaxhimin e mbetjeve, të merrte vendimin që të importonte edhe mbetje të tjera nga jashtë. Sipas presidentit, ligji i mbetjeve bie ndesh me nenin 59 të kushtetutës për një mjedis të shëndetshëm, pasi Shqipëria sipas kreut të shtetit rrezikohet nga futja ilegale e mbetjeve toksike. Pra, është e qartë se Shqipëria nuk disponon infrastrukturën dhe kapacitetet njerëzore për monitorimin e kontrollin e importit të mbetjeve dhe ekziston rreziku i futjes ilegalisht të mbetjeve me rrezikshmëri të lartë. Si argument të tretë kundër ligjit të mbetjeve, presidenti Bujar Nishani ofron procedurën e ndjekur në miratimin e ligjit, duke theksuar se për miratimin e draftit janë ndjekur procedura të përshpejtuara dhe ai ka kaluar në mungesë transparencë informacioni dhe papjesëmarrje të qytetarëve. Kushtetueshmëria e miratimit të ligjit sipas presidentit të Republikës vihet në pikpyetje, pasi në kuvend kaloi vetëm me 63 vota. Rikthimi i ligjit në parlament mobilizon majorancën pasi tashmë kërkohen 71 vota për të arrëzuar dekretin e presidentit dhe për të lënë në fuqi ligjin pa i bërë asnjë ndryshim. PDU ka deklaruar qartë votën kundër, ndërsa nuk dihet nëse rikthimi i ligjit do të ndryshojë apo jo qëndrimin e LSI-s, e cila forcoi rolin monitorues të shoqërisë civile, edhe pse jo të gjithë deputetët e saj votuan këtë ligj. Ligji u prit me kundërshtim nga shoqëria civile, e cila i kërkoi presidentit mos dekretimin e tij.